Liridan, kalzam për ata që s'njohin kush është Liridan Krasniq. E dina që je i Vitis, po ke jetu pak edhe në Gjermani. Apo më tregëm pak a shumë për jetën tonë mas pari. Liridan Krasniq, kush është? Është një djallë që në 15 vjet e ka qu shpijin, ka dollë që shtojnë në gërbet. Edhe ka provu me realizu hondrën e vetë. Edhe mendoj që i ka seksu kjo pjesë. Edhe më i me thonë, sot jam i knasht edhe njëna shumë mirë që i kumë i të me realizu. A e ke posë shtirë, si një i ri 15 vjeqor, garantë edhe në është ta kushtet nuk e ke posë shumë optimale për me një ondrën e futbolit. Sa o kun e fështirë si 15 vjeqor me bu një që si hoki? Po tash më pështu me fjollë, sun ta spegoj, po është o kun një eksperiencë shumë e mirë dhe më i me thonë që ku mësu dishka që më ka shumë tash për të armën që më ka forcu, dhe më thonë, në atë pjesën, me 15 vjet me dollë për shpisë dhe me thonë, hajtë, non, po shkoj atje, non, asë shembëll, prindë nuk e din kur këtë jesh, shka banë, që ish banë. A e shku në Gjermani? Ja, në Slavia Praga atjere, në atë kohën, kom posë 16 vjetë, me thonë, jo 15 vjetë. A e shku me lujtë futbol? Futbol, po, në Slavia, a që në Qeki, në Slavia Praga, edhe pej që atërit, mos më këti kur në shpe. Masa ne e shku në Gjermani, ke lujtë po? Ja, mo, 16 vjetë, kom dollë për shpijës, në Qeki, në Turki, në Malajzi, në Indi, në Australi, në Tajland. Po më interesën, këgja interesën që kjo karriera jote nuk është bashkë që shëbojnë futbolistat zakonisht Evropës, për shumë shkojnë lujnë për Franca, për Belgjika, Liridoni është i vetëmi që ka zhjetë një rrugë pak matë fështirë, në është dhe ma ndryshë. Që shka orë dhejtë e ideja me shku nazi me lujtë futbolin? Po, tash, me dëvërtit, mu, shembolun e kumë zgjetë pak ma ndryshë karirën tem. Këm posë qef, ju veç më kom me një venë edhe me thonë hajtë për lujtë të 6-7 vite edhe kry karirën edhe që aja së konë që dhe i mjemë, kështu që më ka jëmë bashkan gjithë se këm shku në 3-4 kontinente edhe këm lujtë edhe këm shiju jetën, edhe këm po, edhe kam e eksperiencë e që po thutë që shka orë, më korë një ofertë e mirë vlo, kësë mund është me thonë ju pse jo, pse jo se lejë kjo është i mirë. Atje nuk janë lek, a që shthirët pari atje? Po shthirët, më borë ku jetë, Malajzi thirët Malajzin, ringit. Ringit? Ringit, po. Ringit, oke, interesant, s'pas në një kërë. A mos o konë tash veç oferta e mirë, o konë aja adrenalina që këm posë qef me po pak jetën, me po pak botën. Normal, normal, normal. Edhe këm thonë hajtë. Qaj thu njerëzve që thojnë për shumëll nazia futbolit dëpt. Mu më karo me shumë futbolista me najtë edhe thejshën me shkona të jem bona kral, bona king, jem aj forte, a menen që është sështët, a menen që kualiteti mirë i futbolit atje? Kushtot që është nazik futbolit dëpt, ose nëse është që shtonë e kam e mi Tupac, po thonë shtë. A vedin? Ma shumë si Karim Benzema dogë është këtë. A e dogë të cionë? Po. Po, a mos zbajtona me atë mendimin. A o ma i mirë se në Kosovë futbolit nazik? Po s'mon është me krasu se Azia është Azia, atë është një kontinent, Kosovë është një shtetë, tash, a është ma mirë se në Evropë, jo, nuk ka, po është prapë mirë, do me thonë, nuk është si në Barcelona, ose si... Normal, normal, në Topedina, po për shamull është, është që aty në është me ligën e Belgjikës, o për shamull ma e dëpë se liga Belgjikës. Po dhe në qatë nivel, parafrasisht, edhe në është asin Belgjikë, jo, po janë do ekipe shumë të forta. Mënë është mi krasu me këta, ta në mënë është shembol si puna Kosovës, mënë është mi krasu me një qytet atje. Do me thonë, Azijën së mëj me kopë me krasu me një qytet. Amo, normal, majmë i se Evropa nuk është.